mosqëpshiri e Hamasit, mosqëmendja e Hamasit kushtesi në asnjë rresht të rezolutës, e bënte këtë rezolut disi fiktive nga vetë baza që duhet të reflektonte, realiteti duhet të reflektonte, dhe mendoj se në këtë aspekt dhe qëndrimi që ka mbajtur Shqipëria është një qëndrim i drejtë, duke marrë parasysh që nuk e etiketonte Hamasin ose veprimet terroriste të Hamasit dhe nuk i përmendte fare ato, për të mos thënë. Kështu që mendoj se Shqipëria bëri një gjë të duhur, nga pikpamja e rezolutës ishte thjesht një rezolut shpresë, nuk kishte asnjë fuqi lizbatuese dhe qëndrimi i Izraelit ishte i qartë në raport me presionin që mund të kishte OKB-ja për të vendosur një armëpushim që do të ishte unilateral dhe pa përfshirë vetë palët në të cilët janë të prekura në vendimarrje. Gjithsesi shkaktimi dhe debati i madh ka qenë edhe për faktin e deklaratave të zotit Guterres, të sekretarit përgjithshëm Guterres, i cili në një fjalim të që i parapriu rezolutës u duk sikur deri diku justifikoi në një farë forme veprimet e Hamasit, çka ka shkaktuar një reagim shumë të fortë nga pala izraelite dhe ka pasur edhe kërkesë për dorëheqje nga zoti Guterres, nga përfaqësuesi përhershëm i Izraelit në OKB. Agri, sa mund ndikoi kjo ngjarje Në gjithë skenën e geopolitikës në botë, pra ajo që përpëndodh mes Palestinës dhe Izraelit, ta quajmë Palestinës dhe Izraelit, jo vetëm Hamasit tashmë, në gjithë skenën geopolitike, në vendosjet, në eskalimin, në përshkallëzimin, po përdoj një fjalë më mirë shqipe, se ti duke ardhur në një familje puro shqiptare, një familje me rrënjë të thella, do më korrigjosh nëse përdor fjalë të huaja, kështu që i qëndrojmë fjalë shqipe, nga përshkallëzimi i situatës dhe përfshirja e shteteve tjera në gjithë këtë konflikt. Po, fillimisht duhet të këmgull pak tek ai diferencimi ndërmjet Palestinës edhe Hamasit. Mendoj se është shumë e rëndësishme. Jo, a di pse them, sepse